detaje tjera. Një dokument i tillë, cili u lëshua vetëm para pak minutash, kur unë kalova kufirin me Serbin këtu tek pikalimi dheu i bardh, do të lëshohet vetëm deri në mesnat. Pas asaj kohe, pra kur akrej pa televizion 00 në 12 dhe data të ndërruat të bëhet 1 shtatori, pala Serbe nuk do të lëshoj më kësi dokumente për hyrje dalje për kosovarët. Kjo pas marveshjes që u arrit nga të dyja palet, pra mendimin e tre ndërmjetësuesve Miroslav Lajçak Escobar si dhe Josep Borrell, pra që nga ajo ko, që nga nesër, Serbia nuk do të lëshoj kësi dokumente dhe qytetarët do të mund të kalojnë vetëm me letër njoftim. Mirë po, nëse Serbia nuk e zbaton këtë marveshje, pra nëse pala Serbe vazhdon që të lëshoj kësi dokumente për kosovarët në pikalimet kufitare, atëherë edhe Kosova do të vazhdoj të lëshoj, do të filloj në fakt të lëshoj kësi dokumente për hyrje daljet për Serbët. Pra, këtë e ka thënë edhe kryeministri Albin Kurti në një deklarim që pati për media ditën e djeshme, ndërkohë që ne në një bisedë që patëm me policët që punojnë këtu në pikalimin kufitar tek dheu i bardh, ata na thanë se janë të gatshëm që nëse pala serbe vazhdon të lëshojë kësi dokumente, që edhe ata janë pajisur dhe do t'i lëshojnë edhe ata të njëjtat për serbët që hyjnë në Kosovë. Ndërkohë ne patëm rastin të bisedojmë edhe me serbët dhe kosovarët që ishin këtu në pikalimin kufitar tek dheu i bardh. Ata na thanë se janë të kënaqur me këtë marveshje që u arrit dhe me zipresin që nesër të kalojnë kufit pa kësi dokumente shtesë për hyrje dalje. Sofia Ziri, çështja e dokumenteve, reciprociteti me dokumente, a ka qenë ndër çështje që i keni diskutuar ditën e djeshme me kryeministren Albin Kurti, a pati edhe çështje të tjera që i diskutua dhe në qofse do të mund të na tregonit më shumë detaje prej atij takimi? Faleminderit shumë. Ka qenë ftesë për ta kem informus, sepse është ftesë e vonshme, po ftesa për ta kem ka ndodhur pas të takimit të Brukselit. Në situata krejt normale të dialogut